në ato momente, para se të shkonit në pjesën e palestrave për të identifikuar njerëz. Si ka qenë ndjesia e brendshme tek ju si familje? Ti ke qenë fëmijë, por nëna natyrisht ka qenë bashkë me ty, edhe shyrete mos harrojmë pas të diskutim. Për nonën ka qenë gjithmonë më e vështirë, po thamë, ajo forcën e ka gjetë unë, edhe unë të ajo, edhe me qëndru të fort, edhe me vazhdu jetën përpara. Kjo fotografi është e familjes tuaj? Po. Kush është në fotografi? Është nën Vjollca? Jo, është ngruaja e Axhës. Gruaja e Axhës. Ndërsa këtu poshtë është Edoni, Altini, vllau Driloni. Unë jam poshtë, më i vogli. Ti kishe më i vogli? Po. Ke humbur vllajën? Vllaun, i cili ka qenë 13 vjet, edhe motra që kanë qenë 16 vjeçë. 13 vjeç dhe 16 vjeç. Motrën dhe vllajën, të cilë ti mban mend shumë mirë, Po. edhe të cilë ti ke patur si udhërrëfyes në fëmijëri dhe që të kanë dalë në ndihmë edhe në krah për gjithçka, apo jo? E kujton kështu? Si familje gjithë kemi qenë të lumtur, edhe përparimtar, babën kam pas profesor në gjimnaz, që thashtu edhe Axhën profesor në gjimnaz. Përveç kësaj jemi marrë edhe me basketball familjarisht. Vllau, motra kanë luajtur basketball, babi ka qenë pjesë e klubit Tyllit, edhe gjithmonë më ka marrë afër vetes. Këto fotografi? Disa fotot të bu me mbaj gjallë arsimin. Qenë i angazhuar në plotni. Sot ndihem krenar, kur takoj ish nxënësat e babit, cilë kanë pas kujdestarë, profesor që ma përmendin, edhe mu mban mundi shumë krenar kja. Çfarë fjalë thonë për babën? Fjalët më të mira, thonë që akoma nuk kanë pas një profesor si ai. Nuk ka pasur një profesor. Një njeri aq pozitive, aq të mirë. Kjo me të vërtet është në këtë dhimbje, megjithatë është një lloj krenarie, besoj gramos, kur e sheh që tek gjithë njerëzit e ka gëzuar respektin. Thatë se kur janë identifikuar viktimat e para, edhe trupat e para nga masakra, po e quaj kështu e Suarek,